mirëmbrëma. Është një e premte 8 pa 5 disi ndryshe. Dretan Hila në e la që të bëjmë një bashkëbisedime e Juna Tomorrin. Ish Juna Tomorri, Juna Arens. E hikur në ambasadët e viteve 90 tek ambasadët Gjermane. Dy korriku, mos gabon, 5 korrik, diska tjil, për afert. Një gocë shumë e bukur në atë kohë, shumë e vogël, më fal, e vogël dhe e bukur, dhe bukuria që ndronte jo vetëm në anën e pamjes, se sa në një energji që gjithkohon e gjallë, gjithkohon e sportive, gjithkohon në parti, gjithkohon, ha? E vërtet. Pra, si mund të themi, ishte moda e viteve 90, do më thëmë, top moda e viteve 90, pavarësi se ishe fëmi, ishe... Aqë pra, ishe... sa mund të ndishtnim. Po. Dhe më e bukra ku të shikoj ashtu, do më sikur ishe, sikur vje ke babaj, që, ke profesori jotë që ishe për volejbol, sikur të shikoj në rrugë, ishe rebelia. Rebelia e bukur. Do më thënë, edhe po të shikoj e këshu, ishe kundra sistemi. Dhe ai sistem mund quhet sistemin vetë vete, apo ai sistem mund quhet thjesht turmat, ti ishe kundra turmave. Apo jo? Ha? Gabon të? Jo, nuk gabosh. Ok. si erdhe? Shumë mirë. Sa pyetje kështu, ha? Shumë mirë. Mirë se ju gjeta. Jo, kam ardhur vërtet shumë mirë. Kisha një diçka tepër emocionuese që kam kryer me shumë pasion pasi kryetari i kompanisë ku un jam e punësuar më kërkoi për hir të 25 vjetorit të themelimit të firmës. Po. Që të organizoja një udhtim në Shqipëri për gjithë stafin tonë dhe për mua ishte një... Jo, nuk besoj që ai të ta ketë thënë që do ikim Shqipëri, kështu që mos na gënje. Ai më tha do shkojmë, do festojmë ke vendi yt. Do shkojmë diku. Dhe ti ishe ajo që jo, e prunë këtu. Jo, unë kam treguar shumë herë për Shqipërinë. Okej. Okay. Ai di domethën, po, jo, jo, domethën propaganda është bërë përpara, punën e kam bërë përpara, derisa u arritëm tha do shkojmë organizoje ti se do shkojmë në vendin tënd. Pra kjo tregon respektin që ti ke kriju tek ajo kompani, apo? Po, dhe nuk është mburje ta them. Po, jo, se punoj fort. Po. Punoj mirë, kështu që po. Edhe dhe kush ishte ajo ideja jote? Çfarë ne i dhe gjermanëve tash? Ma trego pak. Unë gjermanëve i kam dhënë Shqipërinë ton. Po. Domethënë nga fshati, nga tradita, nga kultura, deri te zhvillimi, që unë e shoh. Më trego pak rreth udhtimit. Udhtimit, bëm një guid shumë të bukur me ndihmën e një agjencie që edhe ata punojnë fort dhe punojnë mirë, Albanian Trip, janë jashtëzakonisht me shpirt që nuk vlerësojnë, dhe më thënë, vlerësojnë kënaqësinë e njerëzve. Okay. Dhe kjo është për mua kryesore. Pra ishte e mirë organizuar. E mirë organizuar. Ne në bashkëpunim sepse unë i dhash idetë ku doja aty shtëpia. Dhe ata më ndihmuan sepse duhet të jesh këtu që të kesh edhe kuptoj. Dhe duke filluar mbrëmjen e parë që ke zonat, ke Kalaja, ke 15 kaçi ishim me autobus, u nisëm për në Vlorë, ndaluam, pim një kafe buzdetit, që shumica atyre nuk e kanë para të bukurinë. Po si e pritin të shi atë, mos në qo dhe në Vlorë, dhe isa edhe në Gjermanën të ma trego pak atë metamorfozë. Shokun e kulturor që ndodhi. Po. Ajo filloj për mërë para, se me pyetjet që më bënin mua, e ndjeja frikën e tyre, se... është vërtet për ta thënë që 20 ose 30% e tyre mbase nuk i kanë hypur ndonjëherë avionit. Po. Më thënë që mos të habite. Po. Po. E vërtet. Më thënë nuk kemi vetëm ne shqiptarë që nuk i kemi hyrë shumë avionit. Jo. Po, edhe në Gjermani ka stresa të tilla, më thënë nuk është se dhe me pyetjet që më bënin para se të vinim, unë ndija që ndija frikën, ndija o bo ku po shkojmë sepse neve. Nuk është sekret ta themi që nuk na ka dal hisoja për mirë në botë. Tani ka filluar të rregullohet. Po.
Kështu që dhe i thash mos keni frikë, të shkojmë në vend të civilizuar. Nuk jemi për Kongo, qetësohuni, domethënë çdo gjë do shkojë mirë, po prap nuk e dinin ku po shkonin. A di si është problemi? Më faqet në depresion. Jo, jo, është shumë interesante. Ajo fjala Kongo, un kam parë edhe Kongo. E di që Kongo është e bukur, pra çfarë do ti bien? Jo, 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 duhet të shpjegoj diçka. Jo, duhet, jo, duhet të shpjegoj diçka që na për këtë dhënëve. Me anë të letërsisë dhe me anë të medjave, më kupto perifrazohen ca shtete, ca vënde. Më kuptove dhe dashje pa dashje, për shumë dhe nuk jemi në Kongo. Unë pa dashje e kam pa Kongo rreth një vit për pare, nuk e di se që më të rëhoqi një video, edhe thash, wow, si që i ka Kongo. Ishte vetëm një shembull. Jo, jo, më kupton. Pra, çfarë bëhet? Jo, jo, dhe unë si gjermanët, do të thënë që pa e njohur Kongo, Kongo thash për në Kongo. Po, po, po. Kështu që edhe ata për Shqipëri, por ja hoq më mundova, ja heq frikën atë. Çfarë pyetjet më që të duken më të çuditshme? Nuk e di, ishin shumë, sepse unë kisha 6 muaj që organizoj, mos po them më shumë për organizimin, nga më të ndryshme, dhe më thënë, korenti, uj, këto gjëra, dhe më thënë, frika për të dalë në rrugë, do në ndodhi gjë, ndo një smundje, vaksinat, nuk e di, dhe më thënë, ishin shumë të shumëta. Dhe më thënë, ti kishe pun bi pun, tani, edhe së qërin. Ajo ishte tepër, po. Sepse për mua ishte normale, unë vi po thuaj se 2-3 herë në vit në Shqipëri dhe për mua është normale. Por për ata... Po për jo. Të të shoqë që është normale? A i ndjetë këtu më mirë se në Gjermani. Sa në gjani, mu? Po i gjithë e shumë? Po tani... A dhe ke i djallë të mërkullushëm, ha? Kam një djallë super djallë. Tashi është 14 vjeç. Është fillon ajo adoleshenca dhe unë si emrin Jon. Jon. Po pse? Si ndodhi? Unë e di tashi. Kjo ishte, ishte shumë televizive kjo. Pse? Një çift i grupit ton sapo kishte lindur fëmijë, dhe duke thënë, domethënë, edhe neve do fillojmë, po e fillojmë edhe duke qenë atje në buzë të Jonit, edhe nga Arditi që e kam pasur Ardit Gjebrea. Po, dhe më thënë, kur i ka dhënë emrin Jonit atëherë, dhe më thënë, e kam dashuruar atë gjë. E kënga jërë zakonë. Edhe kënga, po edhe emri, sepse ka shumë kuptim. Po. Plus që për ne ishte edhe rëndësishme që duhet të, që edhe Gjermanët ta thonë, sepse janë se a gërma që ata gjevdet për shëmbull, këshu gërma që atje nuk ndodhen. Duhet një emër që... mund të thonë të dy vëndet, këshu që, ose të thuet në të dyja gjuët. Dhe buz Jonit, dhe shumë po sikur t'ja vëm Jon, në është emri këti deti, do të thot dhe yni. Po. Dhe u kry. Dhe për fatë mirë bëm djallë, se nuk i dije. Dhe vëshim Jona. Nuk e di, po. Okej. Ikja. A, ikja është e rëndë. Unë isha adoleshentë, kisha një shoqëri shumë të zgjeruar që vazhdoj t'i kem akoma dhe i kam me shpirt në zemër, do më thënë, janë ato shoqërit e sinqerta që ne i ruajmë si sytë e balit. Ikja ishte, unë në fakt kam kohë që nuk e kam menduar atë ikjen, sepse mua nuk më bëri mirë. Ishte di dreke, kur e erdi mami dhe më tha... Një pyetje që më ka mundu shumë. Pa. Kush i tha mamit? Nuk e di. Mami kishte edhe ajo shoqërinë e saj shumë të zgjeruar. E di pse e them, Jona? Sepse kam kap ca grimca bisedash. Pa. Shumë interesante. Pa. Që dalin si padashi në për televizion. Pa. Që këto ambasadë në vetë vete këshin filluar që për para të bënin ato, si mund them, advertising. E ke pasur të bëshën reklamin që hajde futu ka ambasadat, pra nuk ishte thjesht një qarje ambasade. Jo. Kjo është përshtypja ime që kam kriju tani. Pra, një mit 33 vjeçar që ambasadat u çanë dhe shqiptarët u futën, për mua, ke mua është rëzuar. Faktet janë akoma shumë të turbulta, po të kunë si person janë komplet rëzuar, pra nuk ka qenë që shqiptarët shkuan atje. Ishe një ftesë nga ambasadat për thyrë tonë, këto loj, këto loj mures, e di pse po të thëmë, jo, se kjo është ta mund një biset, një Arjan, nuk e di se se kam bjemin,
nese gazetare, diçka e tillë. Kështu. Tha një diçka shumë bukur për vetën e vet, ishte student atë kohë dhe dilte një konsulli i Italisë dhe i thoshte gjithmonë, "Pa, hajde pse s'futesh në ambasadë?" Këto përpara se të hapshin ambasadën. Okay. Futu në ambasadë dhe ti ikën për jashtë. Dhe filloi duke më nxjerr ca gjëra dhe çdo diçka atje kishte. Pra, dëgjova edhe një intervistë të përshtirë të ambasadorit të asaj kohe Gjermanisë, shumë e përshtirë në fakt. Po ta, ashtu dhe të kisha shumë dëshirë të bësh një intervistë me të, ose një bisedë me të, se ishte shumë domethënë tani është normale, po për logjikën tonë të asaj kohe, se njerëzit nuk e kuptojnë që ne kemi pasi logjik që se doshe për i herët, ti që nga grupi direkt. Po, ta që nuk e kupten, për shumë. Më këtë, lopa fëllëro, okej, fëllëro. Po, atërë u hap edhe, u hap lindja. Gjermanët u futën në... Gjermanët e lindjes në ambasadë. U futën në ambasadë. Ishte një po, të më thënë, diçka ndodhi. Unë bajmë në vetëm kaqë që mami vjen në drekë, ishte ko drekë, unë isha në gjumin e drekës, dhe më thotë është dita e emigrimit internacional, nuk e di se mbaj mend mirë tani fjalë për një diçka e tillë. Bëj gati çfarë ke për të bërë, se do ikim, thonë që i them, unë këtu kam lindur, këtu do vdes. Sepse ishte dita e enjte dhe unë shtunën kisha një parti. Se më thënë, me ato simpatizimet tona, me ato njohjet që kishim në atë kohë, se adoleshente, siç të thash. Më tha, do e bisedojmë atë punë e vdekjes ta, po u gati, do ikim. E si përfundim, mlodhëm që e kishim për të bërë, takuam disa miq, disa komshi që disa erdhën, disa nuk mundën, shkuam ke Daja. Para se të futeshin, për më thëmë. Para se të futeshin, po shkuam ke Daja, mami i la Chelsin, po, të nesëm e në më thëmë, kur u morë vesh, ju futeva plumbi, shpia jo në shpërthyë, qërë kishim orendi shtëpije, madje, më thoshin ato këmshijet, më kishin bërë një bust, më kishte bërë Ilir Mati, një piktor shumë i njohur, në atë kohë dhe vazhdon të jetë, më kishte bërë një bust shumë të vogël, për timin, më thonë, këshin gjetur në plera, këshin hedhur gjithë gjëra tona, këshin zjerë jashtë, këshin djegu, këshin në me dhunë. Në fakt, dhe ishte mirë që nëse në ndimonte regjia, që në atë mund, këtë pikrisht të shifshim, sepse i pruar ca foto, bile se ke pruar foto në Gjermanisë, shifshim junën e vitit 90. Do më dhe ato foto me kacurelat që i ke pas atje. Kusë këtu ke pas një top që e mbaqë këshu anës. Nga ndo njerë e mbaja anës, kur më bënin fjalë në shkollë, pasaj e vija lartë. Po asë jere këshu, si që shindje. Jo, jashtë norme, gjithmonë. Shumë rrë. Gjithmonë jashtë norme. Dhe më trego pak të lutem. E vetëm futu me në asaj, atë moment në parku hyrë, do më të qatë ti si fmi që apun ishe? Nuk mere i vesh, ishte, do më thënë, ishte, nuk di se të sa shpjegoj, nuk di e ku përshkonim, nuk di e që apo bëj, vetëm hikja. Në fakt, unë si fmi, duke parë, se shikonim atërë Jugoslavin, shikonim televizor, do më thënë, të, jo free, jo të lirë, po fshehur asi, e mbani. Po, të kuptoj, është gjithë. Po, edhe ne mendonim se do shkonim atje dhe do ishin si ato videot e klipeve. Vetë moment në ambasadë. Pra, moment i ambasadë. Më fal, një sekund. Edhe nuk do të thush ne. Jo ju të ambasadës, ti. Unë, ta thash që dhe me thënë ato gjëra nga që nuk e përjetova mirë, nuk i kam dhe shumë në memorje. Por u hym atje dhe kur hym neve, që panë që hyri mami, dhe më thënë, u bë një brohoritje, një duartrokitje e madhe, dhe më thënë që po hynë edhe njerës... Sepse ishte emri, bravo, ajo është. Po, sepse po hynë dhe njerës, dhe më thënë që... Ka një. Sa do, sa kanë folur për mami, për mua ajo është eroina më e madhe, këshu që aty ndajen nese. Dhe u bë një brohoritje e madhe, gjithsesi, ne u futën në një dhomë, dhe ishim me njerës me Ilir Demalin, Vilma, më kanë qenë njerëz që edhe mami njëjtë, edhe njerëz edhe që kishim të bënim, domethënë nuk ishin njerëz që nuk i njihnim fare. Dhe mbaj mend vetëm një gjë që mbasi ishim, mund të ishim gati disa ditë atje, nuk e di se çfarë llafesh ishin për hapur në Tiranë për mua, se propaganda, dije, domethënë që të mos hynë më. Vjen një doktoresh, a nuk e di, një mjekë, te dera e ambasadës, ne ishim, në thënë, nga mbrapa, në cep, në kratë djathtë.
kur ishin dhe palatet që ishin njerëzit që normal që jetonin. Dhe i thon vetëm mamit, aman Eva, të shohim gocën. Dhe i thot mami, urdhëro, ja ku e ke, se çfarë nuk është thënë. Dhe më thënë, ato ishin vetëm fjalë. Po, të kuptoj. Unë kam që njerë zakonisht mirë. Ne ishim në një dhomë. E lastume dhe aty, dhe më thënë. E lastume dhe atje, edhe ju përshtata një qik ambientit, sepse ishim, ne ishim të gjithë bashkë. Po, të kuptoj. Bukën e ebnin edhe atje, përshim me gjithë se bukën me racion e kemi marrë një jetëneve, nuk është se e mësuam atje, pra, e. Po, dhe me thënë ndaj buka dhe, po, unë nuk para e ndjeva shumë dhe nuk e kam dhe memori në aqë të mirë. Kishin e farë dëshira, e dhe më thënë, e rikujtot do të atë momente, përshim që do e thoshe të shkoj dhe i e mrapsh, apo po i kipë Gjermania, apo u fute komplet në atë, si më thëmë, tip, që atëm gjurulldinë e momentit që s'pëndje ku ishte, për ike, kjo ishte ajo ishte, gjurulldinë e momentit që s'tëllën të fare të flisje me vetë vetën në mund të qënë të shumë nuk po në atë mosh që isha unë vetë mame dhe me thënë që e di që e ka thënë që më mbrapa në basi e bërja të hap që e tha unë nuk e di se ku më qoj mëndja dhe me thënë se nuk po dinim ku për shkonim që arna priste ishte qdo gjë e hapur pra si që ishte për shumë Eva Plumi që në botë të gjithë në, sepse unë e vënë e kam pasidhu, nga që botë këto prallat për fëmijë dhe prallat për fëmijë atëherë, natyrisht kaloshin për një tuf redaktimesh e gjërës dhe kur dilte përfundimi si shdoli a i Qufë dhe Bubi Kaçurel, për shumë dhe i Gaqë Bushakë, sa ishte një mrekulli që ne lexoshim dhe vegjil sa ishim 25-30 vjeç të lexu Gaqë Bushakën, më guptove dhe pastaj kërë të gjonim nga Eva edhe nga Mirketa Qobani edhe i grupi mrekullushëm që ishin për fëmijë, e ishte që që do shë filmin, në më guptove ishte tu një gjuhë prallë, rritë e burri tu një gjuhë prallë, turbi mo. Po këte kjo ishte Eva për net, më thëmë të një figurë. Ishte jo, ishte një brez që urit me të në fakt. Dhe futja e Evës në ambasad, bashkë me ty, që edhe ti në vetë vete, pa fasë si shë e vogël, ishe një diçka që nuk ishte njëri që mund të njëron të figurën të atë në kruk. Pra të rebelizmin e bukur. Dhe nuk, dhe më thënë, nuk di se si do ishte gjojë bukur që të kuptoshim rebelizmin e sotëm me rebelizmin, me rebelin atërshme. Qa bote rebelia atërshme? E bërja të është me lutë me kopaca, me qunat e lajgjës, dhe me thënë, unë kam qënë si qunë, dhe ata djemë të lajgjës, dhe me thënë, akoma i kam tani si vlezër, dhe me thënë, kur të akohem, po, dhe me thënë, komplet, pa komplekse, pa pikën e mendimit që mund, dhe me thënë, komplet dashuri e pastër për shoqërore. Po. Më falë, mund të bëj një pyetje me që ka për këtë tim? Sigurisht. Tani, me që po thot dhe Amarildo, ti në atë kohë ke qënë si tip, si është në Shqipë, popilë gëo, pra nga këto gocat që përfajson të një loj mode, një loj, dhe me thënë ishe... Ajsa mundeshin, po. Ajsa mundeshin. Dishtë atë të pyetja, kontrasti, se edhe gjërat që këtë limituara juaj atë në atë kohë, kontrasti e të qënit një adoleshente ti trendsetën atë ko dhe me këtë ko, si e bën një dalim? Ajo bëj pa menduar, do me thënë ajo bëj se të vinë trendsetër atëre, qa shikonim qa ishte gjë më eksagjerua që bëja? Gjë më ilegalja atëre të vinë në folë për gjërat ilegalja, të lutëm. Po kemi lënë edhe shkollën dhe kemi bërë party, po do me thënë party jo si... Kishte bar? Jo, më shpirt, vetëm adrenalina, ne nuk ishim as drog, as alkohol, as gjë, vetëm adrenalina, nga që nuk në lejoj e të bënim, me dritarët të mbyllura, me kur iknin prindrit në përpunëra, dhe me thëmë fshehur as ishte gjë, kjo ishte, dhe me thëmë pëpa, kjo ishte rebelizmi atërë, dhe... Kaj ishte, e? Okej. Po ka ishpa, aty dilte mrekulia. Sepse i përbonim një gjithë ndaluar. Po. Kjo... Fantastike. Për shfaqet e huaja pasaj mos flasim që... Që ishin shfaqet e huaja që pojeli? Po vishja gjinës të ngushta. Po.
në atë kohë. Atë kanë lënë jetë, kanë thënë ajo për gjithë. Po në shkollë kanë thirrur disa herë mamin. Aha. Edhe, po mami çfarë thashë? Po keni të çfarë ti thoshte po, mami? Edhe vishja një dy ditë pastaj pantallona kadife dhe të nesër. Po tash kjo ishte. Po. Derisa nuk më folën më. Mami. Po. E mori rrugën për ty. E mori rrugën për ty apo për veten? Ajo ishte e lodhur këtu. Domethënë mund të ishte një kombinim. Mami ishte e lodhur këtu. Mami asnjëherë nuk i dhan atë që meritonte. Po. Vetëm kur erdhi në fund në 2018-ën që domethënë që gjë arriti. A mund ta quajmë mund ta quajmë një ego artisti i kenë asaj për shkakun nuk mori asgjë që meritonte në atë kohë, por mund ta quajmë bjalë. Jo. Se qëm do të. Jo, mami ishte e lodhur. Mami ishte e lodhur, nuk pam rrugdalje këtu, po? Sepse ajo i kam përmbushur të tëra kriteriet që i duheshin për të marrë atë që ka meriton, sepse se mami ka dhënë shumë. Po. Nuk është se është mamaja ime dhe po e them, po e di që ka dhënë shumë, sepse e kam jetuar atë gjë. Po. Dhe në momentin që ajo shkon ke, nuk e di kush ka qenë atëre, Ministri i Kulturës, po ka e, s'ka rëndësi dhe në i thanë, ishte një pritje në pallatë brigadave, mbaj mend nga tregimet, sepse ne të vegjëlve nuk para na tregonim, shu gjërash, po qënë, sa dhe në radarët i kishim hapur, nuk është se nuk merrnim vesh, po bënim si kur nuk dëgjonim, gjithsesi kishte qenë në pallatë brigadave, ishte një pritje nga disa pjesëtarë të byros të atërshme dhe mami ja kërkoj troshe dhe mami rebelizmin e kam të trashëguar në gjak, nga mamaja ime. Dhe i thanë, dhe me thënë, i thanë mami dhe me thënë që kërkoj të merte atë që meriton të. Dhe i thanë, moj vajz, i thanë, e dim punën tënde, dhe punon shumë mirë, martohu që të marrësh titullin. Dhe mami i thotë, okej, thotë, martohem, po shko bëje ti papagallin, i tha atëherë, zërin e papagallin. Dhe pastaj nuk i pati punët mirë, se jo se ndodhi ndonjë gjë, po më thëmë pa menduar fjallën, se qërë mund t'i priste. Po ishte e lodhur, ishte e lodhur nga jeta, ishte e lodhur nga historia jonë. Qartë. Dhe ajo donte. Pra në një farmase ti ishe një fëmijë që të rriti vetëm mamaja dhe mamaja dashuria dhe shoqërisë. Jo vetë, jo, unë kisha një familje, jo, mua nuk më ka munguar asnjëherë dashuria e familjes sepse kisha nënën, gjyshin, dajën, tezën që më ka. Pra është tjetër lloj. Po nuk e kam dhier atë tjetrën, kështu që për mua ishte maksimum. Po e marrim në Gjermani, që ti je kaq kohë, kur je një grua që rrit fëmijën vetëm, je vetëm. Totalisht, që a kene i shëqni kështu. Sa atëherë ishte, ajo vetëm ishte shumë. Ne plasim për vitin 75 që kam lindur unë. Ishte shumë e gjëra. Me mentalitetin e atëhershëm që ishte i fortë, po. Unë ja kam përnder jetën time, asa grua e madhështore, që për mua është heroina më e madhe në këtë botë. Diskutoj. Ajo që duat në zerë është një rebele e bukur si Eva, dhe një, se s'mund t'ishtë ndryshe përdesa në dha, ato gjëra që në dha, më kuptove, dhe përdesa është ta që dashur nga gjithë në, mosha jonë, që ishim sa i gomarë, ku po të prata jo. Ti se unë si shë sa një gomarë. Po mirë ne, ti ishe e vogël, ti një gjoshe për e vogël, unë një gjoshe për i madhë. Edhe, pra nuk mund t'ishtë ndryshe, dhe që e priti? Qarë e priti? Me dhenë, e priti jeta e emigrimit. Do me dhenë, mami edhe nuk donë të t'i shtrinë të shumë dorën njeriut, ajo ka qënë gjithmonë e pavarur në jetë. Se ashtu erdi dhe jeta, por mami bënë të si fillim tre punë, dhe mami u lodhë shumë. Ajo ishte e lodhur nga ana psikologjike, urdhëro? Ti si e shifshe si fëmi këtë transformim, se përshumë ishte mami, unë si fëmi nuk e, të them të drejtën, unë si fëmi nuk e kam ndjerë shumë, sepse ata gjithmonë më kam bërë të pa mundurën të mundur për mua. Pa më dhënë të shohë se si, se qysh, se tek, sakrificat, peripecit,
unë nuk i kam parë. Unë sakrificat peripecit i kam parë, i kam kuptuar, kur kam dalë vetë në jetë, që fillova vetë punë, që fillova, dhe me thënë, kur bëra shkollën, unë nuk isha njëri që më investonte, që më paguante. Unë në krejt shkollës, unë shkoja bëja banakjerën në darkë, e nxirja paran vetë, se nuk isha njëri kush më financonte. Mami ka bërë, deri se, ka bërë tre punë në fillim. Dhe mami u lodhë, sepse me shtresat të ndryshme, nuk dua të shaj se dhe punëtoj, dhe me thënë, po, ka lloj-lloj njerëzish kjo botë. Nga shoqëria që vinte, vinte nga një shoqëri, le të themi, me shumë kulturë, me shumë madhëdinë një tjetër, dhe kaloi tek një... Si fillim pastronte, nuk pse duhet ta mohoj, do të thotë se është një gjë që ka ndodhur dhe jam krenare që e ka bërë, sepse më ka mundësuar shumë gjëra. Dhe duke e pyetur se çfarë profesioni ka, dhe kjo që thoshte jam aktore, dhe Filloshin dhe... Kjo mos besimi, dhe më thënë, e vrau, sepse ka qënë. Po, në shpi, si unë djendë kur vinte, e shifë... E lodhur. Po, mami ikte në mëgjes dhe vinte në bastite, dhe më thënë, në nga ndonjere dhe me letra, më bënd të bukën mua dhe shkon të punon të. Tha, unë isha në shkollë, bilja me shoqërinë, si fillim... Kërive shpe shoqërinë? Unë si fillim, kur arritëm atje, ishim në një kamp dy javor mbaj mend, që ishim të gjithë ne bashkë, që ishim në veri të Gjermanisë, ishte madje stacioni i fundit që ndaluan, sepse nga treni që u nis, ndaloi në disa stacione, po. Edhe ne ndinjëm ke i fundit, po ishin të rajon, siç i thon, njerëz të njohur që i njihnim dhe në Tiranë. Dhe kemi arritur ditë të diel atje, po ditë të diel në Gjermani është komplet e kundër ta, këtu është nga e hëna, në të djelë është gjithmonë zë njëri në rrugë, pa ti nuk një njëri në rrugë dhe të vishë. Të shpjegojmë pak të djelën, vëllëm të ndajmë në qikë të djelën e parë në mdjetës që ora 6 e mjesit, po të se ishin gjithë jashtë, sepse dilëshin fmitë parët, në 6 e gjithë 7, mushte o borri, plot. Kjo ka qenë djela jonë, apo jo, pasaj dilqin ato... Po, ishim jo nga liqeni... Dilqin gjyshet, jo, e kam thënë, ai filimi, ora 6 e mjezit, 6 e gjysë 7, pasaj dilqin gjyshet duke i kërtit aty në hajde, se si e vesh, se si e bo, bo të zhvur ma e lajtë. Po, jeta jonë ka qenë një ashtë, po, e vërtet. Edhe, po, kur arritëm atje, dhe me thënë... Ma shpigo vetëm të djela, këte. Ajo juri atje, dhe me thënë që ku e erdhëm. As një gjë në përrug, as një njëri në përrug, mund kalon të tek tuk në një makin. Nuk, a ishte shoku i parë që pësova. Pastaj, u futa, si fillim bëra një gjuën, kursin e gjuës, që na e mundësoj... Shtetit, Gjerman, po, d'akord. Dhe më tej, unë vitin e parë gjimnazi kisha mbaruar këtu, ke qema stafa. Shkolla me e mirë në... Okej. Mua. Pa. Edhe atje, pasi mbarova kursin e gjuhës, u futa në... Po në klasën e 9, po nga fundi që ta përsërisja. Tani, kuptohem se gjemant ishin më lartë. E ke pasurit, është si më lartë? Narsim, se këshu me njëmë neve. Jo, Amarildo. Që e mendum, apo jo? Amarildo, unë kam shkuar atje. Po. Çfarë ishin lëndët e shkencave, do të thonë matematika, kimia, fizika që ishin me që nuk kishte nevojë për gjuhën, ta mbizotroje mirë. Po. Anglishtën që e kemi filluar këtu që në klasë 2, të paktën shkolla ime, unë kam qenë kalçi kondi në fillore, 8 vjeçare. Në Valentin. Po. Në Gertin, po. Unë isha jarë zakonisht shumë për para, që unë vitin e fundit, do me thënë, ra shumë nga mësimet. Po, ishe parti, ishte ajo adolescenca, ishte momenti adolescenca. Ishte ajo, po e kishe dhe së vitin, ti vje për ditë së vitin, më nga pojmë, sa ti të ka qenë javë? Për babin, se unë nuk e mbajmën, po kemi pas një 3-4 herë një javë, po, ke zhavorin, brapa, ke fusha e partizanit, dhe unë sot e kësaj dite, i kam shënjat këtu, që kur hitheshim në plan zhonë në zhavor, po nuk e ndjenim, nejse, me bukra në shkollë, ditën e parë unë në Gjermani, se atje nuk ngrien kur hynë mësusi, po, që ngrien në këmbë,
Dhe ditën e parë në shkollë më prezentua në Shvilania dhe hyn drejtori, më thëmë, a i na jepte dhe gjermanisht, ne e veshte profesori gjuhës, a i hyn dhe ne si që ishim mësuar, unë u qova dhe e vetme dhe të gjithë shu hihi duke bërë, dhe i që më tha ju na këtu nuk ka nevoj të ngriesh, po unë djeva keqë, ne se të kalojmë ke pregatitja arsimore, unë isha jashtëzakonisht shumë për para atyre. Më thënë, gjërat që ne këtu i kishim bërë në 7 klasë, në klasë të 7, më falë, në klasë të 8, në vitë parë, ata i bënin, do më thënë, në klasë të 9, që hyra unë, më thënë, klasë të 10. Pra, nuk ndjeve, si mund të thëmë ty, nuk u intimidove nga kultura atyre, ishe... Ishe ndjeve... dhe ata habiteshin që unë gjithë kohën dorën e kisha lartë, dhe atje, do më thënë, aty pata notat më të mira. Pastaj, me gjuhën, unë kisha frikë, po kisha ndrojtje, mos bëja gabime. Mm-hmm. Edhe e ruajta, më thënë, që ishte geografi, histori, këto lëndë, gjermanisht, këto lëndë, dhe më thënë që kishin të lidhura me gjuhën e vëndit, kishin të lidhura me gjuhën e vëndit, dhe unë me shoqërinë dhe me atët klasës flisja anglisht si fillim. Edhe, dhe risa më thënë, tani ju na stop. Të mungonin shokët e... Shumë. E ndjeje për ditë këta? Shumë. E ndjeje në mardhënje që kishëm e nëzënësit atje? Shumë. E ndjeje, he? Ja, zakoni shumë. Shumë, po unë kam... I thoshin e mamit ku në asollë këtu? Jo, nuk ja kam thënë kur atë. Si a thoshin për të lëndu, apo nuk ja... Jo, nuk ja kam thënë. Apo se ndjeje nevoj? Për atë moment nuk ja kam thënë, po ajo e pak e kur i erdhi llogaria e parë telefonit, që neve domethënë nuk i kishim të ardhurat, ne merrnim si fillim ndihmë nga shteti, derisa hym në jetë vetë, që morëm shtëpinë tonë, që filloi dhe mami punë, ka ardhur e para 1500 markë atëherë, sepse unë gjithkohon në telefon. Ku fjetë ti pastaj? Pasi erdhi kjo fatura? Jo, nuk fjeta në asnjë vend, e rregulluam që ta paguanim me këste, siç ishte, se nuk ishte kush na pa. Aty domethënë e kuptova që nuk bien nga qielli. Nuk bien gjërat nga qielli. Mami, më trego gjithçka për mamin tani. Këtu jam, domethënë ai transformimi nga një aktore e respektuar. Para se të futemi te pjesa mami, desha kisha edhe një pyetje për anën sociale. Pra anën shoqërore, sepse ti 14 vjeç gjatë shoqërinë siç the kishe krijuar, kishit ato eventet, partit, gjërat tuaj, si ishte ajo nga ana psikologjike për ty? Derisa u futa në rrymën me këta të shkollës, ishte pak e vështirë të gjeje të lidheshe, ndërsa kur u futa në shkollë, nuk e pata shumë të vështirë, sepse më shoqen e parë që patë e kësha turke, tu, do me thënë, gjaku jonë, ata e konsiderojnë kështu si ne, por edhe të tjerë, do me thënë, ma dhanë dorën. Po, nga ana afrimitetit, do me thënë, pra, këtu, me që kam digjuar, si do mos në atë ko, edhe me shoqërin ishë shumë, njerëzit ishë shumë më të lidhur, pra, bëjë një një akullore katër vetë. Po, neve që më qakizin e ajep një mjeri tjetërit në... Eksaktësisht, nga kjo lloj dinamik, tek ajo që gjete? Kur shkon e vogël, Gjan, mësoesh dhe nuk të bën shumë përshtypje, dhe me thonë unë atë rëshkitje në atë rrymë dhe nuk e mbaj mend mirë, dhe me thonë të ta them me holësi, sepse po flasim... Po, këtu e... Flasim për 30 para, po? Por edhe i përshtatesh. Unë jam përshtatur, po, të them të drejtë. Po, njëri ju e ka këtë përshtatë. Po, njëri ju përshtatet çdo gjëje. Që diqme. Po, jemi përshtatur, është këshu, okej, do e luajmë si që është vëndi, do bëhet ku vëndi. Parti, që fa ndryshimi kishim njëra tjetër? Ato partit e para, apo si mbamë? Ata ishin shumë të lirë nga neve, ne ishim të ndrojtur, mos e ngri zërin, mos e bëjmë, mos në dëgjoj njeri, pa te ishte që gjë e lirë, do më thonë, dhe ajo ishte në base ajo që mua më bëri të ndje mirë, po, për momentin, po, por nuk e di, do më thonë, ndryshe është kur rritesh me një shoqëri, unë akoma, se po flasë turqisht, ende kam shoqërin e fillores, do më thënë, unë të më, kemi lidhje, unë i dua shumë, do më thënë, nësa e rvi, takoj,
flas, mbaj kontakt, kështu që kemi dhe këto rrjetet sociale që na lidhin. Unë i ruaj shumë. Mami ti mungoi arti? Shumë. Shumë. Mami ishte edhe në shpirt, e kishte që në shpirt atë dhe nuk arriti ta shpalosi siç ishte e duar dhe kur një fal, një njerëz të lirë ta frenosh. Po. Shumë. Atje? Shumë shpesh. Ndjeve? Shumë shpesh. Mami e ka vuajtur shumë. Deri pastaj sa arriti të hyjë të paktën që filloi në një shkollë të jepte kështu mësim skenik, jo teatr, jo kështu shfaqje që e bënte me shumë pasion dhe edhe atje më ndjenjë 25 vjet ajo, domethënë që e mbajtën dhe e donin shumë se ashtu ishte. Po, po, po. Dhe pastaj? T'la. Më la shumë papritur, sa hape mbyll syt, më thënë të flasësh në telefon, e ti thuash që po vim, po nisemi, dhe në pas një më treqere kore të të marim përsëri në telefon dhe të thonë që nuk është më, për mua u hap humnera dhe rash. Ishte shumë e lidhë. Unë atë kisha. Kushtë erdi? Si u organizua? Unë, mami banon të largë me jesë, kur unë martova, isha gati 360 km largë mamit, po. Okay. Dhe unë doja ta kisha afër, nga që djalin e donte dhe kishte vënë këtu, do më thënë, zdoj gjë për jonin, që arishtë, që farë kishte. Që u bo kjo distancë ka që madhe, si ndodhi? Unë atëherë pata një partner që ai luante futboll dhe shkoi për të marrë kontratë në këtë qytet. Lidhja jo nuk mbajti, nuk funksionoi siç ashtu dhe unë vazhdova atje hyra hyra punës, krijova shoqërinë time dhe u njoha me tim shoq. Edhe gjë e bukur si u njohta me të shoq. Sigurisht në një parti dihet. Në një parti të qytetit, nemi qyteti vogël, domethënë mund të thosh Katun, po. Mua më pëlqejnë këto vendet e vogla, se edhe Tirana atëherë nuk ka qenë e madhe, ne njiheshim me çdo gjë. Pra, ti ike, si më them, për hir të. Dhe kjo po, dhe kjo distancë nuk u shkurtu më. Jo, nuk. Jo, jo, ne shkoni, mami vinte. Jo, nuk u shkurtu më të 360 km. Jo, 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 jo. Dhe domethënë ne po niseshim për ke mami, sepse ishin krishtlindjet. Unë kisha folur siç të thash, domethënë edhe ishte lodhur në fakt se ajo kur vinim neve donte ti bënte nga ja prakët për mua deri ke çarante djalit, pra, domethënë artistja e, me pak fjalë, është interesante kjo artistja Eva që ishte out class në kuptimin e gjithçka, domethënë shumë. Ma më ishte çdo gjë, jo vetëm artiste. Po, jo, ta kam fjalën ku ju fuste shtëpisë, ju fuste si mamaja e shtëpisë, nuk bëhesh fjalë domethënë. Po, nuk kishte aty. Po. Kështu është dhe ju futem dhe unë. Po, kështu është dhe junën. Po. Po, është normale. Shumë. Jo, sepse ndryshon rebelimi me rebelimin. Këtë duhet të nxjerr domethënë. Jo, jo. Rebelimi sot më është që unë zbëja si gjose, se jam e lirë, jam kështu, kurse rebelimi jot është që jam e lirë të bëj, domethënë të jem vetja ime, por e rregullën e duan në shtëpi. Ata të dy të mi të din, domethënë që dhe më ndihmojnë jashtëzakonisht shumë si im shoq. Po. Nëse për kur mbaroi mami, doja t'ja bëja, ta kisha pra më në fund. Dhe varimin ja bëra në vendin tim dhe për fat varezat aty ku banoj un janë pas, domethënë është obori i gjimnazit ku është i mbir dhe ai ishte nga dritarja. Dhe doja që të paktën në atë moment ta kishte djalin pranë. Dhe më nderuan shumë. Erdhën pjesëtarë të ambasadës shqiptare nga Berlini. Pa? Erdhi një shoqja mamit, teta Marilda Furgjiu, që unë nuk e haroj që ishim atje në kishë. Dhe çdo njeri ulur në vendin e saj dhe ajo që ngrihet, sa të gjermanët nuk e kanë për ndrojtje, por njerëz të lirë siç jemi ne të shprehim ndjenjat, siç duam të shprehim. Dhe ajo shkoi direkt ke arkivoli dhe vuri dorën dhe
nuk e di ul disa minuta që e qante atje, dhe më thënë që ishte shumë emocionuse, e para si, dhe më thënë që i lirë të shprejësht ndjenjat në çdo lloj, se gzim, se hidhërim, se dhe aty janë dy, se më thënë, dy kultura. Kultura e jonë është kultura e ndjenjës. Po ne kemi shumë të bukur, të jesh i lirë, të jesh i shprejë, të shprejësh ndjenjat. Jemi shumë më të lirë, ha? Shumë më të lirë. Shumë më të lirë. Do më thënë, unë vazhdo të jema shumë si që janë. Jo, kemi një liri shumë bukur. Gjatë se besedet doli, për shumë jemi rebel dhe bukur është që në shpi prap dim ato detyra tona, ose kemi ato përgjegjësi tona që s'na mungojnë asnjëherë nga rebelizmi. Pra rebelizmi jo nuk i shko, si mund të them, nuk divajtet në një nga familja, ose nga shëqëria, ose nga... Po, shumë interesant. Shumë interesant është. Jemi të bukur më duket. E kemi, dhe gjë, diku është bukuria, Marildo? Këtu brënda. Po pra. Që të shqip, që edhe pse një diçka, dhe me thënë, unë kam vërre këtu në Shqipëri që flitet me shumë Dhe kam vetë katunarizmi. Jo, nuk është kam katu, jo, kanë haruar të shohin të mirë. Këtë thasë me në katunarizmi, më kupto. Të gjithë meri, jo. Unë ofendoj se mund t'jesh edhe keshlin mund qëndë të qytetit dhe je kokra katonaj, duke që me edhe mund t'jeshtë në fshat, për shumë, jo më fatë, edhe mund t'jeshtë në fshat dhe je tepër i gjonë, për shumë kam taku fshatar që janë idhujt e mi, duke djemë të që është... Po, mund t'ja hapur, po... Idhuj, do më në kuptimin e... Mua shpirti e zbukuron njëri, bravo, dhe e që po them është... Bëjsa dush buzët e... Ajo në djenja inferioritetit, këte është po shpikojnë, djenja inferioritetit që e ka pas kjo media çuditshme në Shqipëri që besoj që është sponsorizuar nga diku, si folën për Kongën ose për njëri tjetrin, dhe gjithë shka tonën e rëzojnë, e bëjnë baltë, e bëjnë të pakulturuar, e bëjnë të padashur. Tuku ndodh një krim, zemra ime, tuku ndodh një krim, janë një katër vetë që e qajnë, dhe unë panisë zdes, vëdhë musë më qajnë këtë katër, për atë zonë. Unë dojë bëse ndapë komedit imen. Nga kjo zdes, këmë thonë një dy herë. Po zdekësh. Mirë. Këshu. Dhe Gjerman të pangë të kur erën? Kë. Këtë lojnë tim, tipin tim? Jo, Gjermanët që tiftove, e pangë këtë lojnë dërshimi kur erën? Këtë dhe ata kanë mbetur të mahnitur nga mikëpritja jonë, e kanë parë, sepse këtë kanë parë. Dakord. Kemi shumë për të bërë, unë e di, edhe unë nuk jam për këtë fluksin tani që të vinë edhe lirë, edhe si shka dalë 10 euro, 20 euro dita, jo, nuk jam për këtë. Unë jam... Nesër, që nësë kam rështërimi, më shpjegon këtë, qëfar pan? Ata qarë pan, ata pan mali, në quar, si shtë thash, nga Egzona që është ushqim tradicional, po është apa klasë, me thënë shgurme, është e bërë shumë bukur, i qova në trajgjas, në malë, lartë, dhe ëngrën kulacin e bërë nga prushi, pinë raki, me këngë polifonik. Po bërë raki në qëna, thëmë, në shatën e qikë? E jo, do s'jel dhe me vete, madje. Po, nga atje, në livat, dhe gjo, Amarillo, unë e di qarë doja, unë doja, që edhe t'ja shpërbleja njerëzve që punojnë në Livadë, unë kam vite që shkoj, është Dimitri, është Hotel Royal, dhe janë, nuk janë nga këta, nuk duat i bje njeriut në qafë, po kam parë disa, që e quajnë veten biznesmen ose pronar, dhe ullën në një vënd të cepit të pinë cigare, dhe lën njerëz të punojnë, po jo, ata punojnë vetë, dhe unë këtë doja t'ja shpërbleja. Dhe prandaj gjitha këto vënde, që t'ja shpërbleja punën... Dhe më thënë, s'kom thajnë që thëmë që e bugur ti. Sepse e bugur është pikish kjo, që t'mosh nga Gjermania, dhe t'ush këke, kom plan që dume, dhe më thënë, të shpërblej këto njerës që punojnë fort, kjo është ajo që... E ta shefë, nuk e thema, të komplementet i bëjtë të tjerë. Nese, ta fe mund të. Dhe? Dhe atë vlerësuan një gjë që nuk e di, nuk e di ndodh në bot apo jo. Ke ky hotel mu smurën gjarë, sepse si që smurën të huajt kur mbase me akullin, me në një vyroz, nuk e di qarashu, dhe nuk unisëm dot në ko
Po, ndenjën dhe një ditë më tepër në hotel. Dhe o zonja e hotelit, Vasilika të përshëndes, si mama, u kujdes. Madje, ata shefat e mi tha, ne nuk i lëm do të vetëm, dorim këtu dhe e tha e di çfarë tha. Unë e di se si është jetosh jashtë, kam jetuar 28 vite, djalin e kam jashtë në mërkim, do kujdesem unë. Dhe imagino duke i bërë lapa, duke i thekur bukën, duke... Më thënë... Qa të thonë në Gjerman, Gjerman? Qa të thonë në Gjerman? Qa të thonë në Gjerman? Qa mund thuash për këtë? Qa për shtypje shtjepnin? Gjatë kohës së vizitave? Qa... Vizitave, do më thënë, ju na falemderit, një mrekulli, një... Po se ishte dhe ajo, do më thënë që obo ku po shkojmë. Po? Dhe të vish në një gjithë kaq të lirë, në një koha, dielli po të bënd të ndihesh mirë. Mikpritja, fjala mirë, njerëz që donin vetëm të kënaqnin. Që nga kjo agjencia ai djali që na shoqëroi, Alfredi që dinte dhe fliste gjermanishtën jashtëzakonisht mirë, pa dalë, domethënë ata e futëm në zemër, e kishim si grupin ton. Nuk të mahnitur. Dhe dolët me sukses apo jo? Shumë me sukses. Na thyrë na fol dy fjalë për këtë? Përveç udhëtimit? Po, patëm derin të na prisnin një delegacion të vogël edhe në kryeministri, pasi kompania ku unë punoj, që të thash feston 25 vjetorin dhe është një nga më të lashtat në këtë biznes, në tregun gjerman, thjesht interesi për të investuar në Shqipëri. Dëshira, po sepse dhe pan që ka nevoj, po? Dhe që janë mundësit, po për t'i ditur të pak të në mundësit, se si janë, që fa mund të bëtë, dhe na pritën me një, një pritje jarë zakonisht madhe, me një, unë ndjeva, jo e nderuar, por nuk e di qërë kam respekt shumë i madhë, në kryeministri, zonja Delina Ibrahimaj, një vajzë shumë e pregatitur, dhe më thënë që patëm një takim shumë të mirë, dhe nuk e di. Pra ju na ndjehet mirë nga gjithë kjo. Ju na vogël ikën në Gjermani dhe sjell një. Dhe më bën im shoq më tha. Po. Kur të shkosh me ata atje, ata do e marrin vesh pse je ti kështu, se që je. Më thënë pse je ti kjo që je. Sa i më një mua, ai një Shqiprinë, ai një çdo gjë, domethënë. Tani të nxjerrë sekret vogël që ju të shoq do të vi këtu dhe çuni do të vi këtu dhe ti s'do. Si është kjo punë? Ma shpjego pak ta mendoj. Jo për të ardhur, jo. I mësoj po përgatitet tani, pra, po përgatitet një biznes. Pra ai ka marrë lapse letër për të marrë vetën për që të punoj nga laptopi duke ndenjur në brigjet e Shqipërisë, më thon kjo është ideja. Donaj po bë përgatitje serioze për të ardhur jetën në brigjet e Shqipërisë. Ishte vërtet ideja, e thash unë. Është një mrekulli. Dgjoni, jam jashtëzakonisht e kënaqur me atë punë që kam dhe e bëj me shumë pasion dhe dhe e ardhe për këtu si e ke, për shkak të jesh profesionist aty këtu. Ah, po nuk bëhet fjalë për momentin, po nëse ajo do ishte për mua, nuk e di, se edhe mbase të lodh, se unë nuk e di domethënë se si bëhen pazarët. Jo, profesionistja pra, nëse le të themi kjo kontratë. Nuk e di nëse është më e lodhshme se sa është, po gjithsesi Amarildo është vendi im, ku këtu kam një pjesë e imja jeton këtu, zemra, një pjesë e zemrës time është këtu, domethënë është unë nuk e di se çdo sjellje e ardhmja. Juna, më trego pak jam për atë shokun që kom pësu dhe unë po ti dhe ke pas pak më ndryshe. I ku juna në vitin 90. Latë Shqipëria shumë si e la. Po. Ke qëtë mirë, ashtu si e la. Ashtu si qishtë. Me ato parti, me ato gjëra, me ato ndërtime, me ato që ndodhi, të viteve 90. Po. Po. A me ato përshtypje, me të shqipëri. Vjen juna në vitin... Në fillim kam ardhur në 93-shin. Thuaj nga vendi deri këtu, çfarë ndodhi? Unë erdha në mall me atë, do të thonë se 3 vjet pa u parë dhe shoqëruar që kishim mes përpara në këto 3 vjet, do të thonë jo, nuk e di ti.
se kam qenë këtu. Më kupton, ne po shkonim drejt Europës. Më thuaj tash, erdhë edhe na pa. Në qoftë se do ishte Europa, unë nuk e di, unë nuk më rova atëherë me ato kioskat, mënyra se si njerëzit e kuptuan lirinë tash, se nuk është edhe për të folur se nuk kishte skem se si, se cili e bëri, po, dhe shuqyr që nuk është, unë, më thonë, me ato parqet, ke parku liria që ne dilnim gjiro. Ajo, nuk e di, unë pata shok, unë pata një trauma, sepse kishte filluar koha atëherë që shikonin goca, më faj për shprehjen, dhe i kaplin, i fusnim në për fugona, dhe kam shpërtuar përqime, Amarildo. Kam shpëtuar përqime dhe më kanë mbrojtur njerëz që unë ja di për nderë, që mund të quash që kanë qenë të byros politike më përpara, po për mua njeriu që e bëri për mua, për junën. Nuk kanë si emrat, rësi jo, nuk... ka që ti po vrapoje për jetën tate tani. Do. U ktheve ke ajo dashuria jote, atë dhe u jotë, kështu i bi, dhe... Po, dhe pastaj, nga që nuk rijejmë në Tiranë, se ishte bërë, nuk e di, të paktën për ne femrat në atë mosh, morëm një fugon me miksit i Karitasit që arishte dhe unisëm për Pogradec me ata miqtë e mi për të strehu junët ashti. Po, që të paktën të kalonim atë kohë që mua më kishte mbetur derisa të nisësha në Pogradec. Unë nuk e shkela më Tiranën pasaj. Të marrë, ha? Kam marrë në pasaj në 2001-shën, të marrë. Në 93-shin, 2001-shin, dhe 2001-shin pasaj besoj e kishe i qik me këshu, atë vija, mos dhvija, të shkojnë. Jo, po unë jam e lidhur, unë shikoj, atë me të flisja, unë jam dhe me thënë komunikimi, pasaj e që mbaroj, ka 97-të. Unë kam qytë këto vite 90-93, dhe unë kam tash marrë në ambasadat, kërë hapë në ambasadat. Ishe një bisedë me babajnë, a unë këto, shumë a shumë, dhe ke pasu që babajnë, profesorja dhe më thënë. Edhe ishe një bisedë me babajnë, me Lecin, edhe Lecin duhet ta kesh njofti, dhe më Skënderama, Skënderama, jo, Skënderama, jo ta shpikon të lagja? Jo, Skënderama ka qenë një aktor ndër më të mrekullueshmit që mund të ishte në i herë, i shkurtër, më të gjohë, sepse që ditësh për të, për desa të thashë në më të mrekullueshmit, pra ishte dhe të cënësin më të talentuar që ka pas... kjo instituti i asaj kohë. Dhe ky pat një fat keq, fillojnë radio të vitet 60 ca diçka. Ramburg pastaj për një X problem apo Y problem dhe doli zëri i dokumentarëve të kinostudios. Pra është një zë i dokumentarëve të viteve 75 dhe 60. Para erë state, ky ishte zëri, pra nuk dilte mos si figur, për dilte si zë, dhe ishte një dhurat nga Keko, e famshme që... Teta Gjano. Ajo e ka marë nga një uzinë... Kam pasur regjizore ke filmit Teta Gjano. Më thuj, dhe qka për te? Se unë i kam pa në dy burime, pra kam pa në burimin të dhe këtë Skënderamën e kam mërë kjo nga kë, dhe falë, me dy fjallë. Ajo gjithë më talente ka zhjithë. Bravo, Leci ishte, pra ishte gjatë kohë që unë i thash vendimin që të ikësha, se iku dhe një shoku im shumë ingusht, u futë aty. Emri që u futët ju, u hapë në gjithë Tiranë, gjithë Shqiprinë, se e njëfshin e evën. Jashqitja e vëndit, pa. E bukra ishte që ndoshta emri juaj, pra, jemi juaj edhe mos ka përmë një dy vetëve që e ndryshoj që i këtë punë në asaj, sepse në fillim u futë njës që mund të ishin pa punë ose që kishin probleme. Mama erdi shumë keqë që kur dhe gjova të jashqitja e vëndit. Po, ishte të mërfare dhe ka thonë një... Një njeri që ne kemi pasur... Që tash është tepër antikomunist. Antikomunist, po dhe që kishim të bënim, kupton? Po, pse kishit bënim? Një farë? Po, ndaloja në rrugë, takohesha, do të thonë, ju na vogël, po, kemi pasur miqësi, nuk mund ta them, po. Një shoqëri? Njëshim. Po. Do të thonë, unë i doja që të dy shumë. Pra, babaj me Lecin, me ato rrotërinë në tyre të tjera zakonshme, thashë, okej. Dori, nuk ishte. Okej, nuk ishte e thënë, kuptoj. Jo, po në mirë, se dhe më kisha të ndër që të ike, jashtë do bëjmë aktor, do bëjmë. Hollywoodi si që bëm të gjithë. Ah, si që bëm. Po,
Po më desh me ikë 95, pra, 90-93, unë e kam pasi genocid, dhe akoma them është një genocid, dhe prandaj të bërë ato pyetjet që të sqaroj edhe vetën time, të më thonë, ajo hyje në ambasada, dhe çfarë pash juna në Angli, sepse Anglia ma solli që i trunin, të më thonë, kisha kohë, më umor me çfarë ndodhi. Të kuptoj. Dhe pash për shumë që nëse leje një grup pa mbikëqyrje, njerëzit i, të më thënë, e shpërdorin atë lirin e tyre për të bërë diçka, lirin e tyre ndaj frikës. Dhe frika janë ty, është frika ndaj ligjet ta. Dhe frika ndaj moralit. Ta. Po ikën këto të dy frikra, njeri u bëtë tepër i çuditshëm, tepër i papredikueshëm. Po se njeri do kufinjë, ti shiko fillon që ke edukimi fëmijës, ose edhe edukimi kafshës, po nuk i the stop në një moment sa të do mësojnë, ku do mësojnë. Dhe mendoj, pra të gjitha jo që u sol, edhe ti e the pa dashje, do të thonë, o, kshu e bom, pse kshu e dishim, jo, kshu ule ju. Pa. Pra në momentin që kjo ule ju, u po ky dëm i jashtëzakonshëm që ndodhi, që asë nuk mund të riparohet tani, pra një tiran e dhe kafshuar. Dhe akoma vazhdojnë, unë si ju, duke e parë nga jashtë, sepse unë nuk jetoj këtu dhe nuk dua t'i futem shumë këtyre gjërave. Unë mendoj se ajo përçarje vazhdon të jetë deri më sot. Po, shok psikologjik. E disa interesante është, për shumë, ajo përshtatja e njeriut. Unë kur kam ardhë në fillim, për shumë, kur vija nga jashtë, dhe më qonin, për shumë, le themi mullet, ose më qonin në korç, për ja fusim kot, ose në fus kruj. Unë e kisha të marrë darjen nga Tirana deri atje, sepse ishin të kafshuar me beton, gjithane, majtas, djathtas, ato me flamur për dëj, me flamur pësëje, me flamur amerikan, me flamur, do më ato ndërtesa, kruj, si ku të hanin. Dhe, për mu mjepshin të marrë psikologjik, ku se këto i kishin okej, e unë dhe më shifshin kështu si alien, se nga që unë, përshumë, ku dilja nga M25, që isha jo rreth i dytë i Anglisë, i më fali Londrës, ishte një mrekulli, aty ishte paqja ime, ku se këtu më fillote stresi, plus që isha stresi mrena Tiranës, po vazhdo të stresi, dhe po dhërë i shqy që po ikë nga Tirana, e stresi dhe po ikë për në fshat, fshati më shumë tutë se qyteti, se ishe një, peskaç i vlajt, pastaj vlajt tjetër që kësha arë nga Italia e bote i gjasht e gjys. Katin e fundës të mërojshim. Po, jo, asë katë katës mërojshim, një katë mërojshim. A që ishin mundësit, atë për ato nuk flasë, cili do me thënë si... Jo, nuk se mundësit, është hudh një para, ajo që dua të vej pikën bi, është kjo, është hudh një para shqiptarës, është hudh një para shqiptarës duke i lënë që të bëhen kriminel të vetë vetës. Pra dhe unë atë ko, se unë nuk jam arkitekt, a më kuptove? Pavesi se e maj vetën për djallë shumë të mirë, shumë të edukum për arkitekt, nuk jam. Dhe në qëfë se do mleshe e mundësi për të ndërtu dikut, të ndërtosha si pas vizionit tip, jo si pas një arkitekturë urbane, apo si pas një arkitekturë të mirë studiuar për të problem. Unë taracën duhet të bëjë dhe duhet marrë leje. Dhe më thëmë taracën vetëm nga 8 metra, vetëm ajo me xhamë, jo të edhe shtull, me xhamë dhe alumin, unë duhet shkoj të kërkoj leje. Dhe... Dhe sa këtu bashkojmë gjithë palatet bashkë, nuk e di... Pra, ju hoqë i ligjë kësaj, dhe u bëjt gjithë se cili mund të vetë vendoste si të ndërtote. Njoni pyste grunë se si të bëtë shpinë, tjetëri pyste shokun... Po, grunë e do pytet për shpinë. Po, jo, po, tjetëri pyste shokun në gotë rakis, se qarë konstruksionit bota dhe i zunë gjithë ato lulishtet, ato vëndet ku loznin fëmijët e njën tjenë, po nuk i zunë të pakten me një mrekulli, që kishë mu se me kopju nga bota, se bota i kishë ndërtu. Pra ishte, si mund të them, ishte që organizim i organizuar shkëqysh mund të shusho. Problemi, ajo që arishtë të ndodhi, po të pak të në e shef problemin, shqip zgjidhjen të anise, si mund të zgjidhësh, po duhet, e prasë, është edhe ke, është futur ke njerëzi se kujton se po i bën dëmë. Juna, kur deli nga një vënd për shumë që është i shumëtuar, dhe vetë sjelja jote fillo bëtë e shumëtuar. Këto fillo për shtatët, njeri u për shtatët, si shteti për shumë që nuk arrit të kuptosh në ndryshimin e pativi që kisha ose
si më them, dashuri që fitoshe nga këto parti me ato atje, thoshe u përshtata, u përshtata me çfarë ndodhte. Më kuptove? Kështu përshtaten dhe njerëzit që dalin ose fëmijët që kanë lindur ke këto pallate monstra, jo pallate monstra, po edhe ndërtesa të vogla monstra. Po, më kuptove, ajo shumti e cën me ty. Do kjo përshtatje. Ecën me ty në sjellje. Po, un kanë ardhur shumë edhe shqiptar, sepse unë edhe përkthej atje në E kisha fjallën këtu, të lutem. E kisha fjallën, si ti u përshtate me të mirë, ose me, jo me të mirë, me diçka ndryshe, kështu përshtaten dhe këta që jetojnë në këto lumë, kështu përshtaten, a më këto dhe filloj njëri u transformohet, bëhet ma humba të krenarin. Dakor, se tu e kisha dhe unë, dakor, po unë e kisha nga këta që vinë këtu, që duan të lënë vëndin, që po thonë që ashtu, dhe vinë atje dhe përshtaten. Se nuk i përshtaten ligjeve këtu, po kjo pra kjo nuk më, sepse vinë atje dhe i përshtaten. I thua ky është ligji, ndërsa këtu duhet bër tash kjo është ajo që puna përshtatjes. Unë atje përkthej dhe janë ndjem jashtëzakonisht mirë, po prap nuk i përshtaten, vjen, domethënë bien një kundra ligjit, e shohin se çfarë ndodh. Edhe pastaj i shikon me punë, shikon me familje dhe mbohet zemra mal, ë? Po. Po tani pse ky ligj këtu nuk duhet zbatuar dhe është i keq, po ai atje është i miri tani, nuk e di. Gjithmonë duke e parë nga jashtë, nuk dua të gati një aspekt shumë interesant, që ma zgjoj pikërisht puna e mamas Evës. Evës një figurë fantastike për mua atko dhe punon pastruse, punon kështu, punon kështu. Eva në kushte normale nuk do e bënte dot kur këtë punë në Shqipëri. Si do të shpjegoj diçka tjetër? Ku ika në Angli, fillova lava pjatës. Pra, këtu fillova të ndërtu një loj, biznesin, në më të që isha... Si të qita, më ka... Po jo, një minut, se shumë interesant, dhe kështë transformimi psikologjik që ndodhë kënë njëriu. Dhe me sam ke njofë dhe ti do, njëri që isha shumë mrena regullave, shumë mrena edukatës ose rregullit përgjithsisht. Edhe kur ika në Angli më shkujtuar, do të thonë mas një muaj, dy muaj, është më shkujtuar një tregim i Mopassanit, mos gabon, për një lyps që psoj një krak në cip. Pra unë s'kisha më cip. Kur ika jashtë, nuk isha më kjo Amarildo, as kjo që më flasin. Ishte një tjetër. Ishte një person që do bënte gjithçka, nëse do i dilte përpara. Pse? Se nuk kisha sytë e Junës që të ngjykonte, u ky është Amarildo Çuni i shpresës, ose nuk është bravo, nuk është Amarildo Çuni i profesorit. Nuk kisha komshinë time që më kishte dhënë bukur, nuk kisha asnjë nga këto. Dhe isha një diçka komplet tjetër. Ishte një transformim i frikshëm, shumë i frikshëm. Nuk kisha më cipër asnjë gjë, mund të bësh gjithçka. Nga vjedhja ke puna më shumtuar e një tjetër. E di që më kanë heqë nga puna lëva pjatë se nuk bojsha. Pse? Së kishtë në sumave me lëva pjatët? Fillova ditë në pra lëva pjatë, me zore gjeta, një shoku im për këtheu, që gjesha unë punë. Dhe më doli një shqiptar që ishte... A shu jemi lidhur gjithë në? Bravo, ishte shef guzhinë, tha ta regullojnë atë punë. Nese, sepse ne ishim dy quna në shpi, edhe mami ishte kështu që biles dhe babi ishte kujtja le pjata ti për ti la, veja gishtin, thosht e mund kujtja le, ku ta veja gishtin, e bise që ti lasha unë, ku bile nga shkollës e këta ishim punë. Nese, ka që pjata ishte la unë, 4, 5, pyna ke restoranti për ti la pjata, dhe kjo ishte puna e parë në Angli. Unë lajt 3 pjata me shpici, këtu vishin 13. Unë kisha la 6 jetë. Nga ora e 3 ishte bo malë, nuk shifësha më asiloj gjoj nga kraut tjetër. Në fund fare për nëjën tha jetë qunë shumë i mirë. Po nuk po për këtë punë. Tani imagino, ishte puna më e dhjerë e planetit dhe unë zbojshë asë për punën më dhjerë. Të mërshme. O tani... Jo, të folja dhe mundë pa të metamorfozë dhe janë shumë shqiptarë që quna të ri, se për këtë e nëzora gjithë, që janë shumë quna të ri që nuk vinë këtu të fillojnë mekanikun, ose nuk rinë këtu të fillojnë mekanikun, të fillojnë
elektricistin, fillojnë kodium profesionin, nga më të ndryshme. Është në jug, morë, kishin marrë nga Sri Lanka dhe nga Filipinët, mm-hmm. punojnë se, dhe nuk punojnë në gjithë të gra shqiptare, pse jo, nuk e kuptoj. Jo, është, më duket se ka të boj, ke gjithdo popull, në është ka të boj, ke gjithdo njeri, dhe më thënë ka të boj pikisht ajo që ruhet një fare etike turpi nga X, turpi nga puna, e bravo, pa, bravo. Po ku ka tur për punë? E se ti, se kuptoj këtë. Nuk e kuptoj, se unë kërë erda këtu, fillove të majtë sa tha, se të botë sa gjona, të ke lokalit që edhe të ishin shumë të turpë shumë. Unë të tha, që kërë bëra shkollën atërë, unë darkave shkoja në bërë bëja kamarjeren, banakjeren, që ka turpë për punën, dhe e them me kokën lartë. Është më vjesh, më vje jashtë masë keqë me këta të rritë, të më thënë, që ikin jashtë, dhe futen nga një herë dhe në atë vorbulën, nuk e dija ke, a e ke hasti, për shumë që në Gjermani mund të fillosh një punë, dhe fillon nga ora 6, në Angli ka qenë për shumë, dhe fillon në orën 6 mëngjesit, dhe të përfundo puna nga ora 5-6, le themi. Zakonisht 40 orë në javë është. Për le ta themi, do më thënë, për t'jap këtë, dritare, pra ajo punë mund të jetë shumë e pak paguar dhe aftësitë tuaja mund të jenë shumë më të mëdha se kaq. Po do fillosh një herë? Po, jo, e kisha thënë këtu që problemi është që kjo lloj pune nuk të le, domosht është një lloj prange që së lasë kërkosh për i punë tjetër më të mirë sepse gjatë gjithë javës ti je i zënë në këtë punë dhe nëse do mungosh 2-3 ditë ty të mungo në fund të muajit paraja për të paguar diçka. Dhe t'ik viti, t'ik 2 vjeqi, t'ik 5 vjeqi, t'ik 10 vjeqi, që më kanë parë shumë shqiptarët të huaj, dhe më thënë në Angli, që kanë ra pre e kësaj rutine, që nuk të letë ikësh nga rutina, gjesh dhe qka më të mirë për vetën. Dhe këtu, për shumë, mund të bënin mrekullira, dhe, sepse është më tranquile, është më qeta, vajtë. Atë nuk di është më qetë? Jo, jo, më qetë në kuptimin si shef dy jetët. Mënyrën e jetes, pas pune, para pune, pas pune, si e shikon këta? Jetën, shkon me shoqërinë tënë, po ne mbyllemi në shtëpi, unë kam shoqëri, po, lidhemi, po, dakord? Po. Po jo, me orar, dhe me thënë, a ke kohë mbas dy javësh, që të dhe mbas dy javësh ti s'ke nerva të takosh, kupton, po ke lënë orar dhe duhet shkosh, nësa këtu del, ku je? Ku je? Është komplet ndryshe, nuk është dy javësh, e? Komplet ndryshe, dhe me thënë, është... Mm-hmm. Në mos njëri tjetëri, dhe me thënë të dali, për është, nuk e di, ma ty ke nesh, ma e, dakor, se edhe këtu, nuk ta, të shi, e puna nuk ta mban gjepi, puna ke lodhje mendore, po, nuk ke neve po, të dalë, është, fal, këtu, pritani këtu, se nuk të dalë, është, aty ke neve të dalë, është, dhe me thënë, nuk janë kostot e ti, la, jo, që, dalë është për ditë të hash, edhe për këtu janë, këtu, për këtu u abitën kolegët e mi, si ka mundësi, kafet plot, po? Restorantet plot, po? Benzina më gati sa ke neve, po? Edhe nafta, makinat vu, çdo gjë plot, si ka mundësi? I bëshim të pyetim? Po, si u kanë të ardhurat, ma i vinë, që në qofë se janë kaq të keq paguar, po? Ne nuk e bëjmë atë lloj jete. E di? Po duke parë edhe këtu nga më fukarallëku deri ke më super luksi, dakord, oh. Sepse këtu nuk është ajo klasa e mesme që mban shoqërinë. Po, si në Gjermani, po, edhe në Angli, po, një të gjë, po. Ndërsa këtu është një disnivel shumë i madh, po, që ndihet. Ku se di që kam vërë gjë tjetër që ma triguri, në fakt, kjo është komplet e vjellme. Jo, e vjellme si ndjesi, nga një, nga Afrika. Dhe po jepte një fragment nga Amerika me një lagje... nuk e di mos ka bohem në Kalifornia, një të meri vërtet, më në droge, ishin një të meri vërtet, do të aqoj, të shikosh. Da. Dhe që po thoshtë kjo është, kjo nuk mund të ndodhe në Afrikë, thaj. Pse, jo, shi sa interesantë, pse së ndodhë kjo, pse së ndodhë kjo, thaj, që të flej njerëzit jashtë, të praktisur e një tjetër, me këshu, së ndodhë në Afrikë, thoshtë ai, mu në habiti vare. Dhe, kjo loj goditje që më dha, mendoja që edhe këtu në Shqipëri i varfëri nuk është si një i varfër në Angli. Pse?
Se këtu në Shqipëri është një farë lidhje që të jep një farë dore tjetër, nuk të jep të ngrihesh, po që të hasha, të bësh diçka ta jep këtu. Kurse në Angli për shumë ishe komplet i praktisur, në qofë se hy ke i varfri, je i mirë, këtu je ke i varfri. Se, ah, okay, po se, më sarose në Gjermani ishe dhe asistenta sociale po, që të mban... Po, e. Jo, të mban asistenta sociale, po për shumë... Nuk e disi është në Anglija. Jo, kishe dhati asistent sociale, unë kam shku në ca qytete, le të themi sa dursi, juna, një të merë i vërtet, kur të them një të merë i vërtet, të vilshin dhe këpucët vesh, me sinqetet, në orë 11, si që të ti përshumë që isha i shoku jo Faltan, të gjeles... Faltan, ishin emigrantët që këshin shkuar në Anglia, jo, po anglezët? Jo, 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 anglezët, duen 30 kanë emisione... Kanë hyrë dhe shumë loj kulturash jo, në këto vëndet... Jo. Në këto, këto loj qytet ishin nga Veriu, ishin një qytet në Veri të Anglis, totalisht anglez, ne i farën me këshu nese një tjetërën, por ishte po gati të qyteti që jetote me benefice, me këto ndima sociale. Ta. Dhe kishin hum shpresën e jetës. E vetëmja mundësi që shikonin për shumë që të bonin për para, ishin gratë që mund të linin dhe i fëmi tjetë që bote 16 pound një avë kalamoni. Pra, ishte tjetër, kurse këtu ka shumë shumë zemër, në kuptimin dhe, shumë shumë. Dhe këtë kam frikë. Unë këtë kam frikë me këtë hapjen e turizmit, me këtë që unë ja uroj, dhe më thonë me shpirt, sepse që të arrim edhe ne ku kanë arritur vëndet, që ne kemi vëndet akoma më të bukra për mua gjithmonë, këtë kam frikë. Të kam frikë që mos prishet ajo mikpritja, sepse sa më shumë njerës të vinë, do prishet. Do lo... E, po. Do prishet, do prishet. Unë shpresoj që jo, ta ruajmë. Sa t'jemi gjallë, ne do në kjo loj brezi plus minusi, do rri, po kam përshtyrën se do prishet, po, ata më ndaj? Po do kryohet në basi një gjithë tjetër më e bukur, ku i djetë? Shpeson? Never know. E, të përqafoj dhe më thë këshu, figurativisht pas e përqafoj me këshu, a? Dhe të themi natë në mirë? Natë në mirë. Natë.